Shkrim tarja shqiptare që jeton dhe shkruan në Itali, Anilda Ibrahimi është vlerësuar për veprën doja të isha Madame Bovary me çmimin letrar Giuseppe Acerbi. Komiteti këtij të fundit këtë vit mori në shqyrtim letërsinë e autorëve shqiptar, ndërsa tre emra prekën finalen: Anilda Ibrahimi, Tom Kuka dhe Virgjil Muçi. Me veprat e tyre, doja të isha Madame Bovary, Flama dhe Piramida e Shpirtrave. Emri fituesi të bë publik në një ceremoni të mbajtur në Tiranë. Vepra Ibrahimit, doja të isha Madame Bovary, është një roman për graskat e përkatësisë dhe kujtesës, për modelet e femrave për të mishuruar dhe përmbysur, për rëndësinë të qëndruarit besnik ndaj asaj që jemi bërë, kur koha këmbungul të na kthej pas. Ai kushtohet edukimit sentimental të grave dhe baza e veprës merrjet nga personazhe letrare si Madame Bovary apo Anna Karenina. Çmimi Giuseppe Acerbi e merr emrin nga eksploruesi, shkrimtari, arkeologu dhe muzikanti italian Acerbi. Çdo vit me këtë çmim nderohet letërsia një kombi, duke shpërblyer një shkrimtar që e përfaqëson atë. Veprat shqyrtohen nga një juri shkencore e përbër nga 15 studiues, profesor universiteti e gazetar dhe nga një juri popullore e përbër nga 230 lexues dhe përdorues të bibliotekave në territorin kombëtar të Italisë.